tregohet për një dietar turk që ka qenë në kohën e Osmanlive, i cili ka mësu diturit të një dietar me një qitet prej qiteteve të Iranit. E pastaj është vendos në qitetin Bursa, që në atë kohë ishte kryeqiteti i shtetit të Osmanlive të Turqëve. Ki dietar ishte dietar i fshehtë, që nuk e njifte askush se është dietar i madh. Mirë, po çka ndodhi me këtë njeri? Punoi ki disa vite në Turqi në Bursa, që shpërndan të buk, shit të buk dhe simita, derisa të gjithë e njëfshin si njeri u i thjesht, mirë po të fort e donin dhe e pritshin dhe blejshin buk prej ati. Kone Beazitit të par urnoj që të ndërtoa gjamia më e madhe në Bursa. U ndërtoa dhe ditën e hapjes soleme të gjamisë e Bursës prezendoj kadije gjikaci i Beazitit të par dhe hini në gjami dhe u prit të që të ligjeron. Kadije gjikaci e njift të këtë djetar dhe shikon të në mesin e gjematit sikur që pe lip një njeri, derisa e gjithë këtë njeri të fshet, të sinqert me Allahun Azza wa Jall, që nuk është dëshirë të publikohet në mesin e njerëzve. Dhe çka tha kadiu? Gjikaci i Beazitit të par tha: më meritor sot është të na ligjeron filoni, nga se aja është më i ditur se unë. Normal se e tronditi këtë djetar, nga se nuk ishtë dëshir aji të njihet, të popularizohet në mesin e njerëzve. U habitën të gjithë, nga se me ndojshin të gjithë se kja është një njeri thjesht. Me gjitha ta i pranoj kërkesën e ati të ligjeron. Unë gjithë në hitbe dhe mbajti një ligjerim të hatashëm që i mahniti të gjithë të pranishmit, derisa thua se kaptinën El Fatiha e komentoj në 7 forma, e pastaj zbriti për hytbës, mor plaçkat e ti dhe u largu prej Bursës. Kush koja njeri? A dini vlezër pse u largu prej Bursës? U largu nga se prej asaj dite ai u publiku, u një si dietar, dhe nuk deshti që njerëzit të ngritin në këtë botë, deshti të ngritin në gjennetet Allahu Azza wa Jall. Dhe Allahu Azza wa Jall thot në Kurani Kerim: wa tilka darul akhirah naj'aluha lil ladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Allahu Azza wa Jall akhiratin e ka vequr për njerëzit që nuk kanë dëshirë të ngritën në këtë botë. Mor plaçkat e tij dhe u largua nga Bursa e vdiq në qytetin Aksaraj si njeri i thjesht dhe nuk u dallu prej të tjerëve. Çka e boni këtë njeri të largohet? Çka e boni këtë njeri që mos të publikohet, mos të dallohet në mesin e njerëzve? E boni këtë hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku ditën e gjykimit sa dietarëve dhe hoxhallarëve ka për t'ju thonë: ç'keni vepruar me dinin e Allahut? Ndoshta do të përpiqemi që të arsjetojmë vetën tonë dhe t'i thëjmë: kemi të regu për ti, o Zot, eruna Zot, ditën kur Allahu Azza wa Jall do t'i thot djetarve, o gjallarve, ke dheptum, keni rajt,
jeni lodh dhe jeni raskapit. Vetëm e vetëm që njerëzit fytyrat e qiret i kthejnë ka ju. Parat tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai cili kërkon dituri që të polemizon me dietarët. Kërkon dituri vetëm për polemik. Apo kërkon dituri që ti nënshmon të qerët. Apo kërkon dituri që ti kthen fytyrat e njerëzve ka ai vendi që i do tjetë zjarë i qenë.